Për shembull, Edita Tahirin e kam shumë miket mirë. Edhe kam bashkëpunuar me to sa ka qenë edhe ministre, edhe në cilësi të negociatorës për negociata me Serbinë, edhe në Oksigjen 2013 se më patirë në telefon. Tha shalo, po, tha të pashta në Oksigjen, ta ki perfekt, mirë ta bane, dole ta pri rutinës, përshka këse raportim, ledzim, ta dole pak pri rutinës, edhe na ke botha për me qesh, po tha mu, tha nuk më bane, tha, apo duke më thane që jëmë pak ma e sofistiku, më tha, se sa këto tjertë. Në ato momente, me thonë se drejt e ditë nuk e kësha këshyur në atë aspekt. Timitimit, e thash, jo thash nuk dimit, bo. Vetë me veti, mas... Ishte i raporë që zimi nuk dhe të me... Jo, mërë, jo, vetë me veti, thash, sa... Apo ishte jezitimit, për me... Ja, në intervista atjera, të regoj, po njerë, nuk pola me të kështë që thash nuk di. A, okej. E thash, po du, në është asha emisionin, po du me të regu pak, si dimit imitu pak, po jo shumë, për shambull e dita e ka, se dita është e Prizrenit, edhe ta të Prizrenit ka një, edhe në për shambull, kërja bësha pytjen për dialog, për negociata, adin të zonë për kodin 383, u përgjith ke kësisoj. Shqy që ogzim, kodi 383 i takon në Kosovës nga Bashkimi Evropian. Kosova ka qenë njësia federale e 6, ka qenë 6 njësi federale në Jugoslavi, Kosova ka qenë njësia 6, ne në takon kodi 383, nuk në japë Serbia kodi, kodi në japë Bashkimi Evropian, ne po bëjmë përpjeket të më dha, që dialogot vazhdoj të mos ketë qështjet të brendshme që diskutohen gzim, duhet diskutohen qështjet shtetë me shtetë. Gzim,